Ajo ka nesër një takim me drejtoreshën rajonale të shërbimit social dhe me zyrën e punës në Sarandë. Më vjen mirë që kam mbetur e kënaqur nga trajtimi që u bë fëmijëve në shtëpinë e fëmisë dhe me gjithë kujdesin që tregohet atje. Misioni ynë është që jo për Elvirën, po për çdo nën apo për çdo qytetar shqiptar, ne të ofrojmë të njëjtin shërbim dinjitos. Po këtu na duhet dhe bashkëpunimi i këtyre njerëzve. Dhe bashkëpunimi i vetëm që ne kërkojmë është që të shkojnë ke zyra punës dhe jo në zyra alternative. Kështu që në këtë sens, unë gjykoj që detyra e shtetit është kryer disa funksione, po shteti nuk mund të rrisë çdo fëmijë. Kështu që në këtë sens, unë gjykoj që apeli për qytetarët është, ky nuk është një shtet babysitter, ky është një shtet që do bëj detyrat e veta, po dhe prindërit duhet bëjnë detyrat e tyre. Duhet dinë që duhet të shkojnë në zyrën e caktuar nga shteti për këtë punë, të bëjnë bisedat në një orar zyrtar me njerëz zyrtar që merren me këtë punë dhe të kujdesen që të jenë prindër të mirë për fëmijët e tyre. Kur nuk kanë mundësi patjetër, ministria jonë do kujdeset me gjithë rrjetin e shtëpive të mia ti mbaj. Por për disa që i kanë mundësitë, shteti nuk do vit ju bëj mësimet në shtëpi, ti fiki televizorin, ti heqi nga pikat e basteve, prindërit duhet fillojnë të marrin disa përgjegjësi.